Me optimistët për të ardhmen, por kryesojnë për nivelin lart të imigrimit në rajon, 60% e qytetarëve shqiptar deklaruan se janë në proces përgatitje për të larguar nga vendi, sipas barometrit të Ballkanit. Shqipëria lë pas vetëm Kosovën, ku 20% e qytetarëve deklarojnë se do largohen jashtë vendit. Maqedonia e Veriut pasoi me një shifër me Shqipërinë me 16%, me pas pasur nga Malizi me 12% dhe Bosnia e Hercegovinë me 8%. Kur duket se emigrimi po vjen duke u stabilizuar, ndërsa vendin e fundit në rajon e mban Serbia me 6%. Ballkani Perëndimor ka njohur val të fortë emigrimit vitet e fundit, duke krijuar mjaft problematika në ekonomitë e vendeve. Shqipëria dhe Bosnia kryesojnë për ritmin e lartë të largimit, emigracioni i lartë dhe plagë popullsisë për të çojë popullsinë e Shqipërisë në rënje. Komitet Bashkuar në projeksion të rejë rishikimi perspektivës së popullsisë botëror 2024 e rendi Shqipërinë si vendin me rënje më të madhe popullsisë nëpërmjet 2024 në rang global.